kthehemi në studio në këtë pjesë të emisionit ku ne do të ndalemi te kozmetika që ne femrat kryesisht e duam shumë, i përkushtohemi shumë asaj, ndërkohë që sot do të trajtojmë një temë shumë të veçantë, një problem që na shqetëson pothuajse të gjithëve, janë rrathët e zi poshtë syve. Do të flasim dhe do t'ju japim disa trajtime që mund t'i bëni në kushtet e shtëpisë. Kemi rrisjellë në studio Rona Nushin, mirë se erdhe. Rona, mirë se erdhe. Kemi dhe Lolën atje. Dhe një duart trokitje për Lolën. Rona, si gjithmonë, vjen me atë veshjen e saj tipike franceze, një farmaciste e arshme, me këmishë, me xhinse, është gjithmonë e kuruar. Praktike. Mirë, çfarë do bëjmë sot? Sot për trajtuar çeskat në sy, do të merremi më shumë si fillim me shkaktarët, të dimë se ku të veprojmë më shumë. Cilët janë shkaktarët në përgjithësi që të dimë të ruhemi më parë? Po. Atëherë, shkaktarët janë mund të jenë gjenetike. Mund t'jen nga ushqimin, qoftë se ha më shumë ushqim me kri, për shembull bëhen çeskat e fryra poshtë syve. Se di atë, të kripës. Ja, dhe kjo është, bëhet retencion, mblidhet uji, do me thënë, në poshtë syve. Poshtë syve, po. Pastaj duke qenë se lëkura poshtë syve është më delikate, më e hollë, për dallim nga pjesa tjetër e fytyrës, edhe pjesa e venave, do me thënë, dallohet shumë më shumë, sepse është më afër me vena. Edhe nuk ka gjendra yndyrore, do të thënë nuk ka dhjam poshtë, siç kemi tek pjesa tjetër e fytyrës. Prandaj edhe bëhet më e dukshme kjo pjesë, kjo zonë e fytyrës. Pastaj një shkaktar tjetër është nëse jemi dhe anemik. Pra, në momentin, dalim pak të enët, në momentin që bëhen enët, do më thënë i bie që janë fryrë dhe nëna duhet një produkt që ti ngushtoj ato. I bie që kemi qarkullim të dobu të gjaku dhe duhet kemi të oksigenojmë më shumë këtë pjesë që të qarkullim më mirë gjaku në këtë zonë. Edhe, prandaj dhe një nga shkaktarët e tjerë të qeskave të radhve të zinë së jështë dhe nëse jemi anemik. Do me thënë kemi munges hekuri dhe në këtë mënyrë oksigenohet më pak kjo zone fytyrës edhe dalohet më shumë me anë të shfaqjes së... Ndërkohë që me anë të shfaqjes së radhës të zinë ne mund të dalohem nëse jemi anemik apo jo gjithashtu. Edhe po, edhe kjo mund tjetë një njësirë. Arsye tjera mund tjene edhe nëse kemi alergji ose egzema të ndryshme dhe bëjmë kruarje në syve e cila bënë dëmtimin e kësaj zonet lëkurës dhe shfaqe edhe qeskat në sy edhe rathët e zinë të syve. Arsye tjera se që dhamë ishte dieta, nëse kemi dëmtime të, do më thënë nëse nuk funksionon shumë mirë veshkat. Po, dhe veshkat t'ikojnë. Po, tek veshkat mund t'i dalojmë me anën e fryrjes qeskave të syve, ndërsa nëse nuk funksionon mirë mëlqia, dalohet me anën e qeskave të zeza. Të zeza. Radhve të zinë. Po pa gjumësia ndikon? Edhe pa gjumësia është një nga shkaktarët e tjerë. Prandaj dhe për t'i trajtuar ato, duhet të merremi më shumë të relaksohemi, të kemi një gjumë të rrigu. Pa llogaritur më pas se çfarë efekti mund t'jap duhanpirja, apo alkoli, abuzimet, jeta e natës. Të gjitha këto ndikojnë tek shfaqja e këtyre edhe në përgjithësi në fytyrë, po sidomos së rrathëve të zinë. A ka gjasa që të jenë të trashëguar rrathët e zinë? Po, një mundësi është edhe... Se ka disa persona që fëmijë të vegjël kanë parë që i kanë shumë të theksuar. Përveç trashëgimisë është edhe struktura e eshtrave të fytyrës, e cila mund ta theksoj këtë gjë më shumë, që është një gjë e trashëguar i bie edhe kjo. Është e kurueshme e trashëguara apo thjesht e mban në balancë? Mund ta trajtojmë ta mbajmë në një balancë, por nuk mund të jetë totalisht e trajtueshme. Mirë, na jep një shembull pas një nate të lodhshme, nuk kemi fjetur mirë, kemi abuzuar, çfarë duhet të bëjmë të nesërmë në mëngjes? Për t'i trajtuar të nesërmë në mëngjes, mund të bëjmë disa gjëra në kushte të tjera. Shoqë ke shumë gjëra në tryezë. Atë sipas tipiket e tua. Kemi një sallatë ruse, po jo, kemi përsyt. Sallatë ruse. Bëjmë majoneza, po? Mund të bëjmë një gjë shumë e famshme është dhe që ka efekt, është edhe me kastravec ose me patate. Mund t'i presim kastravecët në formë rrethore. Po, në formë rrethore ose edhe në formë edhe në mes një prerje tjetër. Dhe t'i vendosim poshtë syve, t'i mbajmë për disa... T'i vendosim poshtë syve, edhe t'i mbajmë... I mbajmë të kjo zonë për 15-20 minuta. Ta provojmë, heqë, të heqë, të heqë, dy në bitë, dhe t'i vendosim. Dhe më thonë, këtu poshtë, jo në sy, se zakonisht i kam parë që t'i vendosim sy. Tek pjesa të jetë me përqëndruar tek pjesa poshtë syve, po për të pasër më shumë efekt dhe mund t'i presim në mes, që t'jetë forma më e përshtatshme për zonën e mesme. Do të thotë, po. Po. Okej. Me kastravecin, sa minuta duhet të qëndrosh? 15-20 minuta. Që duhet të qëndrosh? Jo, të qëndrova. Unë qitë ka.
Në të njëjtën kohë dhe relaksohemi dhe kjo edhe një efekt tjetër pozitiv që i bën. Samir Albani nuk ka fare rradh. Jo. Është mirë nga asak, ne as rradh zuaj nga këtë gjë. Po një gjë do ta kish. Po një gjë do e kemi se. Duhet të fakt edhe nga pamja që gëzosh shëndet të mirë. Po kjo ishte pra këtë po them, një gjë do e kishim. Po tjetër, të lash këtë kastravecin këtu, ok, ha. Tjetër mund bëjmë me pjesën e pasme po, të lugës. I mbajmë në frigorifer ose në friz për pak kohë që tëftohen dhe kur janë tëftota i vendosim poshtë syve një loj si që bëmë. Një loj kompresa mund të po, si loj kompresa cila ndimon me edhe qeskat e fryra dhe me rathët e zi. Po. Pra këto ndikojnë në qarkullimin e mirë të gjakut. Po, edhe japi një pamje më të freskët të fityrës. Shumë e thjesht, në kushte shtëpie, zgjidhja numër 1 janë lugët. Sa të konzili në rathët kësive? Ndikon mjaftë dhe djelin, sepse duke qenë se bën bipigmentimin e lëkurës, dhe lëkura në këtë zonë është shumë më delikate, më e holë, si që thamë, edhe dëmtimi i djelit është shumë e masë dhe pjesa tjetër e fytyrës. Pra në momentin që lyem fytyrën me kremin mbrojtës, duhet të lyem edhe pjesën e rathëve të zinë. Por gjithmonë një tjetër shkaktar i rathëve të zinë, që është pak kontraverzë, janë edhe kremrat që ne përdorim, sepse nëse i vendosim shumë afër syve, shumë afër syrit, domethënë kjo mund të përthithet nga syri dhe bën efektin e kundër, domethënë dëmton syrin edhe dalim përsëri qeskat. Tani te këto kremrat, duke filluar që nga unë e para, përveç se kremrave hidratues, por edhe kremrave të tjerë, ne që kemi probleme me rathët, ti përdorim atë korektorin, pa. Her pas here, tani çfarë na bën ai korektori? Përveç se na mbulon dhe dukemi mirë në momentin që e vendosim, po ndërkohë brenda bën efekte tjera negative që ndikojnë tek paraqitja e qeskave të syve. Duke qenë se kam përqendruar më shumë vetëm tek mbulimi i tyre, por jo te trajtimi, bëjnë edhe kamuflojnë. Po, kamuflojnë efektin, por në të njëjtën kohë përbërësit e tyre të dëmshëm bëjnë dëmtimin e kësaj zone të fytyrës, duke qenë se është shumë e hollë dhe dëmi është shumë i madh se tek pjesa tjetër e fytyrës. Tani Lolën e kemi vendosur këtu. Lola po rjetë, nuk të bëjmë asgjë, Lola. Edhe i ka duar të djersiturat. Lola, po ti e mësuar të në studion tonë. Tani, çfarë do bëjmë me Lolën? A me Lolën mund bëjmë një çaj të gjelbër dhe çaj të zim, të cilët përmbajnë shumë flavonoide, nga cilat më shumë të janë tanina, dhe ndikojnë me qarkullimin e mirë të gjakut tek tek Lola, të rathët të poshtyrit. Dhe në këtë mënyrë ndihmon me qeskat poshtyve. Tani janë të vërteta, ekziston e vërtet lajmi që thuhet se bustinat e çajit, çfarëdo lloj çaji që ne të pim, mund t'i vendosim po, mund t'i vendosim tek qeskat. Por jo çfarëdo lloj çaji, se varet edhe edhe nga çaji që përdorim. Çaj kamomili është më mirë. Po. Edhe çaji i gjelbër ndihmon jashtë. Edhe çaji, çaj i mentës gjithashtu. Po. Për të qenë pak më praktik, unë kam marrë këta pambukët, që janë pambukë të zakonshëm për pastrimin e fytyrës, i kam prerë në mes, dhe mund t'i lagim të qaj, i vendosim poshtë syve, i bajmë për sa kohë. Ose të në të njëjtë mënyrë, mund t'a bëjnë edhe me thjesht me bustinën e saj. Efekti shumë e mirë është nëse i lemi që të ftohen pak, edhe t'je më të freskëta poshtë syve, se japi edhe atë pamjen e freskisë së fytyrës më rinore, më mirë. Rathët në fakt janë një problem. Tani edhe nëse se shohim Lolën që ka pak tualet apo nuk ka problem. Më e mira do të ishte në kushte shtëpiake kur të pastrojmë pa në mëngjes ose gjatë ditës ose ditën e pushimit. Pra kjo është një nga mënyrat me çaj që mund ta bëjmë. Ja. Të shkoka, Lola. Kjo është me qaj të zi dhe me qaj të gjelbër. E mbajmë për pak minuta. Sa minuta duhet mbajtur? 10-15 minuta. Lola është tri, unë bështetu, që të sohë, relax, Lola. Edhe në të njëtën kohë edhe masajzhimi i fytyrës, pikave ku mblidhet limfa në fytyrë, ndihmon me qeskat poshtë syve, sepse në këtë mënyrë bëhet tërheqja e lëngjeve që mblidhen në fytyrë, domethënë tërheqja e toksinave, duke ndihmuar qarkullimin e limfës në fytyrë. Tani mund të bëjmë këtë lloj masazhi? Po, mund të bëjmë këtë lloj masazhi ose tek kockat poshtë syve një masazh rrethore. Te mollzat. Po. I bie, ta. Fikse mollzat. Pak më sipër se mollzat.
Ose me... Do shta mund bëjmë dhe një masajshë këtë të pjesa e muskulit? Po, që bën qarkullimin e limfës. Kur jemi tek masajshë, tek pjesa poshtyve, do t'jemi delikate dhe me të përdorim më shumë pulpat e gishtit të unazës, sepse është gishti më delikat, le themi, më i butë. Me molzat e po. Gishti një. Edhe... A njësa sa mjerë, bëke të punën ti? Të gjitha janë vajzë për shtëpia, Alban. Jo, gjithsesi do të thotë edhe një profesion tjetër shtesë, por vetë prezantuesis televizive, edhe të tjera gjëra. Mos harroj që edhe gatuaja. Edhe kuzhinjere, po ashtu edhe pjesën e estetistes. Bravo. Pra kjo është një mënyrë me çaj. Deri tani kemi realizuar pra për të gjithë ata që na ndjekin, kemi thënë që në rast të një mëngjes nuk e shikoni mirë portretin dhe ju janë krijuar rrathët e zi. Poshtë syve, përdorni buzinat e çajit ose një çaj të përzier dhe mund të lagni tamponët me të cilën pastrojnë fytyrën apo tamponët që të gjithë i kemi në shtëpi ose pambuk të thjesht dhe ti vendosim poshtë syve për disa minuta. Ndërkohë mund të përdorni pjesën e pasme të lugës pasi ka qëndruar në frigorifer dhe një tjetër alternativë ishte kastraveci deri tani, por shoqë ke shtruar edhe patate. Po, patatet bëjnë të njëjtin efekt siç bën dhe kastraveci dhe mund t'i vendosim në të njëjtën mënyrë. Do ja vendosim lolës apo jo? Lola e ka marrë trajtimin për ditën e sotme. Me çeskat për momentin. Është e njëjta gjë, varësisht se çfarë na gjendet në shtëpi, kastravec apo patate, mund ta bëjmë të njëjtën gjë, i vendosim tek pjesa poshtë syve. Dhe ndihmojnë me More një gjel në dorë. Ky është i njohur në studion tonë ai gjeli. Gjeli aloe vera. Ne e duam shumë. I cili gjithashtu ndihmon mjaft me çeskat poshtë syve, sidomos me të fryrat, jo shumë me rrathët e zinë, më shumë me të fryrat poshtë syve. I vendosim në të njëjtën mënyrë siç kemi bërë me çajin. Çaj. Kam pushtyrë në kësë, përdoja të lukët e tjera ose të... Dhe i vendosim në pambuk, i ngjym pambukët këtu. Gjëja më e mirë do të ishte që t'i mbani pak minuta në frigorifer, që t'jenë më të freskët, edhe efektet jetë shumë i shpejtë. Edhe ja... Mos e shifa shtu Lola, alo, është nuk është spes digë, se shef Lola që frigalarë. Në këtë mënyrë? Mirë, do t'i bëjmë prova gjitha të Lola, s'ka gjë se nuk janë të dëmshme fare. Janë të gjitha naturale dhe dimore, edhe për kundrazi kanë efekte shumë pozitive. Pra, me aloen, për të gjithë ju që keni vazo në shtëpi, keni aloen, mjaftojnë që ta merrni atë, të aprisni si pas udhëzimave që ne ju kemi dhënë, të merrni pjesën e brëndshme të saj, gjelin, dhe e vendosni tek pambuku, për ta vënë më pas tek qeskat poshtë syve dhe sa duhet mbahet? Edhe kjo mund ta mbajmë akoma më pak, 5-10 minuta, sepse efekti aloe verës është shumë i shpejtë se efekti i çajit ose kastravecit. Do djegin syt? Jo, fare, besoj, ka vetëm një lloj freskimi. Ndërkohë që me aloe vera ne mund të bëjmë kura të panumërta, pastaj përket trupit, flokëve e çdo gjë tjetër. Është mirë që të keni një vazo aloe në shtëpi. Kjo ishte një tjetër mask. Mask tjetër që mund të realizojmë në... Këto janë më shumë qetësuese, nuk janë mask. Këto janë më shumë edhe trajtim i momentit, por për t'i trajtuar, për t'i kuruar në brendësi, që mos të shfaqet pastaj problemi përsëri, sepse nëse bëjmë vetëm trajtimin në kushte shtëpie, në momentin që ndërpresim, do të rikthehet përsëri ky problem. Do të bëjmë trajtimin varësisht nga problemi që kemi, nëse kemi probleme me mëlçin, të shikojmë të marrim kurën e duhur, ushqimin e duhur, të kujdesemi me ushqyerjen e duhur, të ulim sasinë alkoolit ose të pijeve të gazuara, të mos ham keq, duhet hamë shumë zerzavate. Nga këshilla që na ke dhënë her pas here gjatë bisedave që kemi pasur bashkë, kam përshtypjen që në bërjen e rrathëve të poshtë syve kemi edhe një mungesë të vitaminave, siç është K-ja apo vitamina C. Po, vitamina K ose C, sidomos vitamina K. Në këtë rast vitamina K na ndihmon edhe duke marrë atë me ushqime të ndryshme, nga brendësia ose edhe me maska të ndryshme, mund të blejmë nëpër farmaci vitamin K në kompresa, ti bëjmë pluhur, ti kompresojmë, domethënë ti bëjmë pluhur dhe i përzim me ujë ose me ndonjë përbërës tjetër, për shembull me aloe vera dhe i vendosim poshtë syve gjithashtu. Mund t'i marrim edhe nga goja gjithashtu, shumë është më efektive.
Vitaminën C, përveç se e marrim nga zerzavatet e shumta që kanë numër të madh antioksidantësh, por mund ta marrim edhe me maska të ndryshme, por tek vitamina C duhet si zakonisht kemi kujdes me sasinë dhe me përzierjen, sepse sidomos tek kjo zonë e lëkurës, efektet do të jenë shumë të dëmshme, shumë të mëdha nëse maska që bëjmë është më acidike se ç'duhet. Ne në fakt përdorim shumë kohët e fundit vajrat esencial, vajri vaj bajames, vajri cinim, apo vajrat të tjera, vaj kokosi. Mund t'i përdorim këto në trajtimet poshtësyrit? Vajrat mund të përdorim, por vajrat se cili vaj, sepse ka vajrat që mund të përthithen edhe tek pjesa e syrit, dhe e bëjnë skuqin në syrit, lëtimin, i cili e sjellë edhe tek paraqitja e radhëve të zinë. Mund të përdorim vaj argani, një vaj shumë i mirë dhe mjaft efektiv është edhe vaj i rose hip oil, ose vaj i kaqave, i cili... Vaj kujt? Kaqave. Kaqave? Kaqa. Kaqa, e kaqave. Por. Kaqat janë një lloj bime, të normalisht që kemi të përgjashëm edhe me gjuhën. Si puna e trëndafilit të ekër. Po, janë të vogla të kuqe. Edhe trëndafili. Në zonë malore, nuk është tamam trëndafili ekër, është kaqë që të ndryshë, është në zonat e thella malore, mund të gjesh në male, në Alpe, mund të gjesh janë të kuqe, janë kaqë. Po, të vogla. Dhe që unë kaqë. Jam të vogla një gjë. Edhe vaj tyre është shumë i ushqyeshëm, ka mjaft përbërës shumë vitamina, dhe ka veti të lartë antioksiduese, i cili ndihmon me pjesën, edhe me qeskat poshtë syve, por në të njëjtën kohë me rrudhat rreth syve, të cilat shkaktohen nga mimika, nga lëkura e thatë ose problemet, domethënë nga moshë. Si mund të trajtojmë, duke qenë se jemi tek kjo zona, si mund të trajtojmë rrudhat poshtë syve, sepse bëjnë këtë pjesën që është edhe më delikate. Më delikate nga mimika. Domos njerëz të cilët qeshin shumë, prandaj kam shumë të qesh shumë prandaj. Nuk e asnjë shqetësim te pjesa syve, është. Jo. Deri tani shumë mirë. Ka i kamufloj me syze. Po? Mund të bëjmë masazhe të ndryshme me vajrat, siç ishte vajri i kaqave. I kaqa. Gjithmonë me gishtin e unazës, tek pjesa e kockës bëjmë masazhin. Por jo tek pjesa shumë afër syrit, sepse si që tha mund të bëj efektin e kundër. Gjithashtu ka dhe kremrat të ndryshëm që janë specifik për këtë zonë të lëkurës. Serumet të ndryshme. Serumet të ndryshme, që përbërja atyre është ndryshen nga serumet që përdorem për pjesën tjetër të fytyrës, duke qenë se ndërtimi i lëkurës është i ndryshëm nga pjesa tjetër e fytyrës. Masazhet e kësaj pjese të lëkurës ndihmojnë mjaft, jo vetëm për rathët apo edhe për rrudhat rreth syve, po në përgjithësi për gjithë fytyrën. Ekziston yoga e fytyrës, siç është yoga e trupit. Pa ushtrime, yoga e fytyrës. Po, bëhen ushtrime të fytyrës që ndihmojnë në qarkullimin e gjakut, qarkullimin e limfës dhe ushtrimin e muskujve të fytyrës, që bëjnë konturat e fytyrës, më thonë kontura natyrale, jo kontura vetëm me make-up që i bëjmë ne. Yoga. E sigurt, sepse ka të bëjë shumë edhe relaksi. Në përderisa thamë ne që shkaktohen nga paqëmësia, nga abuzimet rrethët, po të jesh në relaks, apo po të bësh ushtrime relaksi si që janë të jogës përgjithsisht, apo të jesh në qetë gjithmonë. E ke shumë mirë pjesën e syrëve poshtë. Prandaj edhe masazhet janë të sugjerueshme. Të sugjerueshme. Dhe këtu me ujin kam përshtypjen që duhet jemi mirë, duhet të konsumojmë shumë. Sasia e ujit që konsumojmë gjatë ditës ndikon shumë tek pamja jonë në fytyrë, edhe për qeskat e fytyrës poshtë syve dhe për rrethët e zinë. Sa më shumë ujë që të pim, bëhet detoksi i trupit, heqim toksinat nga trupi jonë, dhe kjo ndihmon me pamje më të freskët të fytyrës. Në fakt, me të dëgjuar e kam, për sa i përket të rrethëve të zi, mund të përdorim ndoshta edhe një masë të kombinuar me kafen dhe me vezën, me të verdhën e vezës? Kafja përdoret, e bën efektin, po ka dhe efekt negativ në të njëjtën kohë, sepse bën tharjen e lëkurës. Dhe njerëzit që, persona që kanë tendencë të kenë lëkurë më të thatë, kjo mund të jetë një gjë negative tek paraqitja e rrudhave poshtë syve, sepse sa më e thatë që të jetë lëkura është më lehtë paraqiten edhe rrudhat të kjo zonë e fytyrës. Dhe kafja bën një efekt pozitiv, por në të njëjtën kohë mund të ketë një efekt tjetër negativ. Mirë, besoj që i kemi prekur të gjitha diçka tjetër për të shtuar përsa i përket rrethëve të zinj apo ndonjë recetë që ke dëshirë ta ndash me ne në studio. Me këta ingredientë këtu për shkakun për bërësit.
Çfarë janë ato përbërësit? I shojmë se janë shumë të, të veçantë. Mjaltë, shafran. Këtu kemi mjaltën. Edhe mjalti është. Po, mjalti mund të përdoret në përgjithësi për pastrimin e gjithë fytyrës, duke qenë se ka veti shumë të lartë antibakteriale. Përveç pastrimit të zakonshëm që a bëjmë fytyrës, një pastrim të fundit mund ta bëjmë edhe me mjaltë, siç bëjmë me sapun. Që e fërkojmë fytyrë, mund ta bëjmë dhe me mjalt dhe pastaj pastrimin e fundit e bëjmë me ujë të freskët. Pastrimi i maskave në përgjithësi duhet bëhet me ujë të vakët dhe pastrimi i fundit të bëhet me ujë të ftohtë, sepse nëse pastrojmë fytyrën me ujë shumë të ngrohtë edhe e dëmtojmë elasticitetin e lëkurës. Dhe në këtë mënyrë, përveç që bëhet tharja e lëkurës, po edhe është më e prirur të shfaqen rrudhat më herët. Prandaj pastrimi i fundit preferohet bëhet me ujë të ftohtë. Harruam Leolën. Duhet t'i mbaj Lola? Lola, duhet të vazhdoj t'i mbaj apo? Mjafton deri tani. Ja heqim Lolën. Lola, vazhdoj të thotë. Lola ai shumë po vuan sa, nuk është relaksuar fare dhe s'ka dhënë efekt fare xheli. Çfarë ndjesie ke? Ke ndonjë ndjesi dhe kjo momenti se ne kemi vendosur pra alojen, xhelin e alojes thjesht ashtu siç mund ta pastrojmë. Aloe vera ka gjithashtu veti shumë të larta hidratuese të lëkurës dhe në momentin që i heqim nuk kemi nevojë ta pastrojmë me ujë, thjesht me një pambuk, e heqim ato që kanë ngelur. Dhe në të njëjtën kondimon edhe me një hidratim të lëkurës. Shumë mirë. Dhe Lola në marrë një pamje të freskët. Si bie tani, të lumshin faqet. Ka qëndruar mirë. Pra, përsa i përket ratëve të syve, të bëjmë dhe një rezume të asaj që ka thamë deri tani. Kini kujdes me ushqimin. Yndyrnat kanë ndonjë ndikim? Yndyrnat kanë ndikim tek pikat e zeza poshtësive që shfaqen. Po, mirë. Bëni kujdes me ushqimin. Pini sa më shumë ujë. Mos abuzoni me jetën atë, mos pini shumë alkol, mos konsumoni shumë cigare, duhan, krip. Edhe kripa ka të bëjë kripa? Po, kripa ka të bëjë mjaft me të fryrat poshtësive. Trajtojini mirë veshkat. Në momentin që trajtoni veshkat, ato janë shqetësuese, ju dalin edhe pjesët e zeza, qeskat të poshtë syrit. Çfarë të themi tjetër, mos qëndroni shumë në diell, përdorni kremin anti-diell dhe trajtoni alergjit nëse keni ndonjë lloj alergjie. Anemit gjithashtu. Të gjithashtu dhe anemit. Mos bëni këtë, mos bëni ato, mos bëni këtë, mos jetoni një pjesë. Flini vetëm këtë, vetëm me luhu. E mirë, Rona, ne të falenderojmë shumë për gjitha e këshillat, janë shumë praktike. Në shtëpi, me papate, me kastravec, mund të evitoni shumë mirë qeskat. Faleminderit. Tu ndajemi së bashku për këtë pjesë të emisionit, spotet publicitare dhe në shtëpin tonë.